Çështja e ndërtimit të bypassit afër Bunës natyrisht që nuk mund të lihej pa u diskutuar edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak Shkodër. Pas kërkesave të shoqërisë civile, ka qenë vetë kryebashkiakja e Shkodrës, Voltan Ademi, ajo që ka folur për këtë çështje. Ademi tha, autoriteti rrugor shqiptar ka ndorruar disa herë projekt propozimet e tyre në lidhje me bypassin. Me këtë rast, Ademi njoftoi se do të ketë edhe një mbledhje me autoritetin rrugor shqiptar, ku kërkoi që të marrin pjesë edhe ekspertë të qytetit të Shkodrës. Në mënyrë të përsëritur, i kemi kërkuar autoritetit rrugor shqiptar që të vi të prezantoj çështjen në Shkodër, pasi disa herë ata kanë ndruar projekt propozimet e tyre. Kuptohet të thëna jo në mënyrë të qartë, jo përmes një projekti teknik, por përmes temave të referencës të shprehura nga ana tyre për ndryshimin e situatës dhe mënyrës e zbatimit të projektit në VMC të bypassit dhe kam fjalën përsëri për lotin 1 dhe për lotin 2, për të dyja. Në këtë kontekst, ne kemi rënë dakord që autoriteti rrugor shqiptar të jetë në Shkodër dhe me dakordsinë e tyre, kuptohet duke insistuar shumë, ne kemi rënë dakord që të ketë një thirrje publike për konsultim ku më së shumti të jenë jo vetëm këshilltarët, por sidomos ekspertët, të cilët duhet mendoj të gjëgjohen nga autoriteti rrugor shqiptar dhe nga këshilli teknik pranë autoritetit rrugor shqiptar. Ndërsa këshilltarët Nuria dhe Tula theksuan dëmet që i shkakton ndërtimi këtij bypassi pranë Bunës. Kjo është një hyrje më radikale me efekte afatgjatë paktën shekullin e fundit që po bëhet në Shkodër. Do thotë kjo ndërhyrje e rregullon ose e prish, si thuaj, zemrekun e qytetit të Shkodrës në mënyrë të jashtëzakonshme. Kështu që dën kujdes, ndoshta nëse është e njëjta datë e konfirmuar, duhet të bëjnë një lidhje tamam, takim tamam. A ka projekt, a ka pa projekt bash, projektin e bypassit bashkia? A ka këtu projekt që më e pa se çfarë do të ndërtohet, si do të ndërtohet ky bypass? E dyta kam dëgjuar se nuk ka as leje mjedisore për më ndërtu këtë bypass. Pra, bashkia a dosht me ndërprej me thonë ati zënis, nuk e di, s'ka marrë vesh asnjëherë se cila firmë ka punu. Ta në ka kënë fantazim, kanë hasë zhavarë dhe kanë ikë punë vetë. U la, sa vjetë të shpokapit edhe herë. Me nësjaru, po dzehet Buna, po dzehet hyrja e qytetit, po dzehet shetitoria, këtu veprojët si mos qefit kur na jena në qytetar që kena me egzu, ose s'ka me në egzu këtë bypass. Mbledhja me autoritetin rrugor shqiptar është planifikuar të zhvillohet të enjten në orën 11 në Këshillin Bashkiak Shkodër.